Më herë tatë që keni pasur raste kur e keni pajtuar qeft. Po. A ka raste të avokatëve të tillë që vetëse për përfitime materiale dëshirojnë ta vazhdojnë në seanca gjyqësore atë rast? Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Unë një shumë raste të tilla. Fatkeqësisht po. Unë konsideroj se ana njerëzore, ana morale është përpara anës profesionale. Të fitoj vetëm para, për mua nuk është përmbushëse. Të fitoj të rregulloj një raport në familje dhe të shoh nesër një familje të shëndosh, e di që nesër mas nesër fëmia im do të jetë më i sigurt në jetën time. Është hak human. Është hak human. Unë përgëzoj për punën që ke bërë. Faleminderit, por në të njëjtën kohë e di që edhe siguria dhe për mua dhe për fëmijët e tonë do të jetë më e madhe nëse ne investojmë që të tjerët të janë më të zhvilluar. Po përveç ka pas jo një, po mbi 3-4 raste të cilat publikisht më kanë falendëruar dhe sot i shoh që janë bashkë. Bashkë të lumtur. Na vjen mirë, me të vërtetë një arritje shumë e lartë, po isha rikthyer një herë te një pyetje tjetër. Edhe sociologët pra brajshore 5 deri, domethënë janë vitet 5 deri në 9 martese ku zakonisht ndodhet kërkesa për shkurorzim. Pra rreth 31% të rasteve ka ndodhur për kërkesë për shkurorzim gjatë vitit 5-9 martese. Ndodhin problemet e para. Për arsye se martesa në fillim është kogja humbël kështu. Me thënë me gjithë popull. Gjithçka lule, si është në popull. Momentet kur fillojmë të pjekemi, momentet kur vinë fëmijë, atëherë dalin problemet. Fatkeqësisht tek ne statusi socioekonomik është i vogël. Mungon shtresa e mesme, ne shkojmë drejt një shoqërie me shtresë të varfra dhe shtresë të lartë. Pra, të gjithë nuk munden të jenë shtresë të lartë. Shumica fatkeqësisht do të mbesim një shtresë të varfër. Momentin që nuk ka fuqi ekonomike në atë shtëpi, kanë marrë problemet. Këto duhet të bëjmë e qënë fëmijën e ki të pediatri, duhet pare, duhet me ble gjërat e tila. Mungon, edhe ato e shet që ka dalë edhe i thënë, shumë shifte kanë pa që kanë thënë, hej, po mdo këtë që jemi gu, që jemi martu. Është dashtur që ti kryojmë disa kushte, ti kryojmë shkollë.